Dhe kënë nuk do t'jeni fare në politikë dhe se ju dhe Lumiri nuk do të shkoni kur në vetëvendosje. Lumiri vazhdoj të mbetet në LDK, ju sot jeni bashkë me vetëvendosjen në një listë. Pra, çka, ju po ishini si goditje dhe këto? Po, pra, po shihet që nuk e kanë dëgjuar se çfarë kam thënë, sepse pikrisht ajo çfarë kam thënë, ajo ka ndodhur. E para, ju deri tani më pyetët për iniciativën, e konfirmuat edhe vetë edhe u përgjigja qartë që ne kemi hyrë në koalicion si dy subjekte të ndryshme, për arsye procedurale ne nuk kemi arritur ta regjistrojmë atë si të tillë, por në kontekstin aktual politik dhe në praktik është koalicion ndërmjet dy subjekteve politike. Pra unë nuk kam hyrë. Kur nuk do të jeni në vetëvendosje? Po, unë po them që nuk kam hyrë në vetëvendosje, unë do të jem presidente e vendit tim, dhe natyrisht që nuk do të jem në ndonjë parti politike. Po, edhe nëse zëvëni presidente, nuk do të jeni në vetëvendosje, nuk do të bashkoni. Po, nuk ka edhe nëse, sepse po ta shihni vullnetin qytetar në teren, nuk do të kishte më nëse. Po mirë, mund të thoni edhe jo, mund të jetë edhe një përgjigje, nuk do të jenë. Jo, po përgjigjem duke e pa realitetin që po e shohim çdo ditë, dhe siç e thash, pas 14 shkurtit do të ketë një realitet të ri. Si president e vendit. Por duke thënë kështu është edhe shmangje nga përgjigja drejt për drejt. Jo, nuk është shmangje, nuk ka asgjë më të drejt për drejt se sa të them që synimi është që ta udhëheq shtetin si president e vendit. Dhe jam e bindur që qytetarët të që të mos jeni në vetëvendosje. Që mos jem në asnjë parti politike, sepse si president i vendit nuk të lejohet të jesh në parti politike. Pra, pikrisht ajo që e kam thënë. E dyta, si që thatë ju, në qofë se LDK-n nuk do t'jem në asnjë parti. Unë nuk e kam lën LDK-n. Ekziston një vendim i këshillit të përgjithshëm, që më ka larguar nga ajo që ata e quajnë shtëpi politike. Dhe nuk mundesh edhe ta largosh, ta dëbosh dhe ka kryesia, ta kanë thënë si ju kanë larguar, ju nga LDK-ja. Pozita nën kryetuarës, pra praktikisht ma kanë parandaluar kontributin brenda organeve të partisë dhe aty më nuk mund të funksionosh. Kur të largojnë, të dëbojnë dhe ta mbyllin derën, ti natyrshëm duhet ta ndërtosh shtëpinë tënde të re. Vetëm si citatë, ju thoni nuk ka shkuar Vjosa Osmani në lëvizjen vetëvendosje, pikë. Unë nuk besoj që kam nevoj të them si citat, unë kam dërtuar së bashku me shumë të ri e të reja e veteran të qështjes komptoare një iniciativë politike e cila ka filluar punën me sloganin Guzo, është duke i hapur dyert në gjdo qytet të Kosovës dhe zyret e veta dhe i ftoj qytetarët që të drejtohen atje për të gjetur përfaqësues të përgjegjshëm që e mbajnë fjallën në politikë. Dhe si iniciativ kemi hyrë në koalicion me Lëvizjen Vetëvendosje, pikrisht njëjtë si që synon të LDK-ja para zgjedhjeve të 6 shtetorit. Pra është situata e njëjtë, vetë se për dallim prej tyre, ne do të mbajmë fjallën. Ky është dallimi. Dhe atër... është partneritet. Po, vetëm ky është para zgjedhor, jo pas zgjedhor. Po pra, ky është dallimi për koalicionet para zgjedhore ndodhin çdo kund në botë. Ne kemi diskutuar, kemi folur rreth zotimeve tona, rreth synimeve që i kemi në Kosovë, pra unë si kur të antarsohesha në vetëvendosje, nuk do të kisha asë një arsye që ta fshehja një gjithë të tilë. Dua ta përmend këtu që bashkëpunimi që e kemi ndërtuar deri në këto momente, për kraja që ne po e marim në gjithë të sep të Kosovës dhe bashkëpunimi që është ndërtuar ndërmjet aktivistëve të televizijës vetëvendosje dhe aktivistëve të iniciativës sonë, është jashtë